Dhuna në familjen e Tetovshën në rritje bëjnë të ditur statistikat e policisë të Tetovës. Si pas sektorit për punë të brëndshme në Tetovë, gjatë 7 muajve të kaluar të këti vitin e Tetovë dhe më gjërë janë parashtruar 21 kalzime penale për aq raste të dhunës familjare me shkaktim të lëndimeve trupore, ku kanë qenë të involvuar 40 persona. Si kryerës më të shpesh të kësaj vepre janë burrat, kurse viktima janë gratë, ish bashkëshorte si dhe prindrit. Gjatë vitit të kaluar në periudhën e njëjtë janë përgatitur 31 padi penale apo 10 më pak se këtë vit. Krahas kësaj janë parashtruar edhe 50 parashtresa për dhunë familjare të cilët janë rrumbullaksuar me paralajmërime me shkrim dhe me gojë për shkaktarët e dhunës, sepse viktimat nuk kanë kërkuar ndjekje penale. Kryesisht bëhet fjalë për maltretim psikik si pasojë përdorimit të alkoolit, xhelozisë, problemeve financiare kështu me radhë, njofton policia e Tetovës. Po ashtu për 6 muaj në rajonin më të gjerë të Gostivarit janë përgatitur 29 padi penale për dhunë familjare, pjesa dërmuese me shkaktim të lëndimeve trupore ku kanë qenë të involvuar 28 kryerës. Edhe në Gostivar viktima janë gratë, pastaj vin prindrit, kurse burrat janë shkaktar më të shpesh të dhunës, theksojnë nga policia e Tetovës.